Përshëndetje, të nderuar teleshikues, ja ku takuam sërish në këtë edicion informativ, ku në vijim ju ftoj që të ndiqni informacionet e përgatitura. Qindra qytetarë u mblodhën sërish në Tiranë në kuadër të protestës së radhës kundër qeverisë, duke marshuar nga sheshi drejt kryeministrisë. Me flamuj kuqezi dhe pankarta në duar, protestuesit përsëritën thirrjet për ndryshim dhe kërkim për mbushjen e kërkesave të tyre politike. Në tubim morën pjesë edhe qytetarë nga diaspora, ndërsa organizatorët deklaruan se protesta do të vijojë edhe në ditët e ardhshme. Tirana u kthye sërish në skenën e një tubimi masiv qytetar, ku qindra protestues dolën në bulevard me flamuj kombëtar dhe mesazhe kundër qeverisë. Marshimi nisi me grumbullimin e qytetarëve dhe vijoi drejt godinës së kryeministrisë, aty ku u mbajtën edhe fjalimet e organizatorëve. Pjesë e protestës ishin qytetarë të moshave dhe profesioneve të ndryshme. Të rinj, studentë, pensionistë, familjarë, aktivistë dhe përfaqësues të diasporës u bashkuan thirrjes për ndryshim, duke e konsideruar këtë lëvizje si një reagim ndaj zhvillimeve politike në vend. Nga podiumi përpara kryeministrisë, organizatorët përsëritën kërkesën e tyre kryesore, ku në fokus mbetet largimi i kryeministrit Edi Rama. Krahas kësaj, protestuesit kërkojnë krijimin e një qeverie teknike, ndryshime në kuadrin ligjor dhe kushtetues, si dhe reforma që, sipas tyre, do të garantojnë zgjedhje të lira dhe institucione më funksionale. Gjatë tubimit u përcollën mesazhe për vazhdimin e rezistencës qytetare, ndërsa organizatorët deklaruan se protestat do të vijojnë deri në realizimin e objektivit të shpallur. Në përfundim të marshimit, ato u bënë thirrje qytetarëve që të vazhdojnë pjesëmarrëse në protestat e ardhshme, duke theksuar se lëvizja do të mbetet aktive për sa kohë kërkesat e tyre nuk marrin përgjigje. Kryetari i Partisë Demokratike, Sali Berisha, bëri të ditur se opozita do t'i drejtohet SPAK me një kallëzim lidhur me publikimin e librit Albanian Files, duke e cilësuar atë si një nga çështjet më të rënda që, sipas tij, duhet të hetohet. Gjatë një konference për mediat, ai përsëriti akuzat ndaj kryeministrit Edi Rama për menaxhimin e pronës publike dhe konfirmoi se deputetët demokratë do të vijojnë bojkotin e seancave plenare deri në shqyrtimin e nismave të opozitës në Kuvend. Partia Demokratike po pregatit një kallëzim penal që do t'i dorëzohet Prokurorisë së Posaçme në lidhje me librin Albanian Files, publikim që, sipas kreut të opozitës Sali Berisha, përmban elementë që kërkojnë hetim nga organet e drejtësisë. Në një konferencë për shtyp, Berisha vlerësoi edhe veprimin e protestuesve, të cilët depozituan simbolikisht të njëjtin libër pranë ambienteve të SPAK-ut, duke e konsideruar atë një akt mbështetës për kërkesën e SPAK-ut që çështja të hetohet. Ne po e studiojmë këtë se kjo është, thashë, dosja më kriminale. Ato projekte janë të gjitha të porositura me udhëzimin, orientimin e Edi Ramës. Ato leje janë, ato projekte janë të miratuara nga Edi Rama. Kjo është Shqipëria çiflik i Edi Ramës, i dorëzuar totalisht mafies së drogës dhe organizatave kriminale për ndërtim, për zhvillim, për larje parash, për larje parash. Kjo është e gjithë. Kreu i demokratëve ndaloi gjithashtu te punimet që, sipas tij, po kryhen në godinën e kryeministrisë, duke iu referuar disa fotografive që pretendoi se lidhen me rikonstruksionin e ambienteve të institucionit. Berisha akuzoi kreun e qeverisë për shpenzim të pajustifikueshëm të fondeve publike dhe kritikoi mënyrën se si po transformohet godina. Ç'po ndodh brenda ndërtesës kryeministrisë? Sulltani i Kuq po vendos ngjyra haremi në kryeministri. Po, këto janë tipike ngjyrat e haremeve. Dënoj me forcën më të madhe vendosjen e këtyre ngjyrave në hollet e kryeministrisë. Urdhëroni, sa kushtojnë e sa s'kushtojnë. Këto ngjyra janë të kinemave të seksit në Pigal. Kreu i Partisë Demokratike deklaroi se nuk do të marrë pjesë në punimet e Kuvendit nëse nuk futen në kalendarin e punimeve kërkesat e protestuesve, ku si kërkesë e parë dhe e panegociueshme është dorëheqja e Edi Ramës. Nuk kemi bojkotuar parlamentin, kemi bojkotuar Kemi shpallur mospjesëmarrje në seancat parlamentare dhe jo në komisione, gjersa Edi Rama të mos bllokojë paraqitjen në parlament të amandamenteve që kanë dorëzuar deputetët tanë për ndryshimin e ligjeve që kërkon që kërkojnë përfaqësuesit e protestës. Me përfundim të sesionit parlamentar të planifikuar në 23 korrik dhe mungesës së këtyre projektligjeve në kalendarin e punimeve, Partia Demokratike ka lënë të kuptohet se bojkoti i seancave plenare do të vazhdojë deri në mbylljen e këtij sesioni parlamentar. Në Tiranë është prezantuar projekti për ndërtimin e spitalit të ri, një investim i grupit San Donato, një nga operatorët më të mëdhenj spitalorë në Europë. Projekti synon të sjellë në Shqipëri shërbime të avancuara mjekësore dhe ta pozicionojë vendin si një nga qendrat rajonale për trajtimin e rasteve komplekse shëndetësore. Kryeministri Edi Rama e cilësoi këtë investim një hap të rëndësishëm në modernizimin e sistemit shëndetësor në Shqipëri. Një projekt i ri në sektorin e shëndetësisë është prezantuar në Tiranë me synim për të sjellë një model të ri të shërbimeve mjekësore në vend. Bëhet fjalë për një investim i grupit San Donato, i cili konsiderohet ndër grupet më të mëdha spitalore në Europë. Gjatë aktivitetit të prezantimit, kryeministri Edi Rama vlerësoi projektin si një investim me rëndësi strategjike për zhvillimin e sektorit të shëndetësisë. Sipas tij, përfshirja e një grupi me eksperiencë europiane do të ndikojë në rritjen e cilësisë së shërbimeve dhe në krijimin e një standardi të ri të kujdesit shëndetësor. Sot në Itali, në Shqipëri apo kudo tjetër, ka një gjë që ata e theksojnë më shumë se çdo gjë tjetër dhe kjo është shëndetësia. Është fare e drejtë. Është një sektor me shumë sfida, me shumë vështirësi. Është një sektor që kërkon përpjekje të mëdha nga këndvështrimi financiar, nga këndvështrimi i reformave që duhet të zbatohen, por ama është gjithashtu një sektor atë që duhet të ketë për të qenë në lartësinë e kërkesës së qytetarëve. Rama theksoi se modernizimi i infrastrukturës shëndetësore mbetet një nga prioritetet e qeverisë, ndërsa investime të tilla sipas tij synojnë të rrisin mundësinë e qytetarëve shqiptarë për të përfituar shërbime të nivelit të lartë brenda vendit. E nisëm punën në infrastrukturë jashtë çdo standardi. Kemi bërë goxha punë për të rindërtuar, për të nxitur më tepër mjekët apo infermierët dhe kemi punuar për të kaluar nga një sistem që ishte dështim i madh drejt një sistemi që ka nisur të rrugëtojë drejt asaj që është ambicia e qytetarëve shqiptarë. Ama, kemi ende shumë punë për të bërë për të garantuar cilësi shërbimi. Projekti i grupit San Donato pritet të jetë pjesë e një transformimi më të gjerë në sektorin shëndetësor duke kombinuar ekspertizën ndërkombëtare me nevojat e tregut vendas dhe rajonal. Kryeministri Edi Rama inspektoi ambientet e Eagle Stadium ku pritet të zhvillohet koncerti i artistit ndërkombëtar Kanye West. Kreu i qeverisë deklaroi se për organizimin e këtij eventi është ndërhyrë me financim shtetëror prej 4 milionë eurosh duke kundërshtuar pretendimet për shifra më të larta. Rama tha se koncerti do të sjellë ndikim ekonomik për kryeqytetin, ndërsa kritikoi reagimet e kundërshtarëve të këtij projekti. Pregatitjet për koncertin e Kanye West kanë sjellë një tjetër përplasje në debatin politik, ndërsa kryeministri Edi Rama ka zgjedhur ambientet ku do të zhvillohet eventi për të dhënë sqarimet e tij mbi financimin dhe rëndësinë ekonomike të tij. Gjatë një inspektimi në Eagle Stadium, i shoqëruar nga ministri i Ekonomisë, Kulturës dhe Inovacionit Blendi Gonxhja, Rama deklaroi se mbështetja financiare nga shteti për realizimin e koncertit ka vlerën e 4 milionë eurove, duke hedhur poshtë pretendimet se janë shpenzuar shifra shumë më të larta. Kreu i qeverisë reagoi edhe ndaj kritikave të ngritur nga protestuesit dhe kundërshtarët politikë për këtë investim, duke përdorur tone të ashpra ndaj tyre. Ky është një event i organizuar tërësisht nga grupi privat. Partnerë shqiptarë, gjermanë, turq që kanë marrë përsipër gjithë këtë ndërmarrje kolosale. Dhe shteti shqiptar është detyruar të ndërhyjë vetëm dje për të dhënë jo dhjetra e miliona euro siç thonë sorrat dhe korbat e bulevardit, po 4 milion që ne të garantojmë që ata mijëra e mijëra njerëz të cilët kanë prerë bileta nga Europa, nga Amerika, nga Australia, 80 shtete. Rama argumentoi se anulimi i koncertit do të sillte humbjen e një mundësie ekonomike për Tiranën, pasi pjesëmarrja e mijëra personave pritet të ndikojë në sektorë të ndryshëm, nga hoteleria dhe shërbimi deri te bizneset e tjera që përfitojnë nga aktivitetet me fluks të lartë vizitorësh. Gjykata e Posaçme ka refuzuar kërkesën e Ariola Xoxës për pezullimin e procesit gjyqësor të paraqitur përmes mbrojtjes me argumentin se ndodhet me leje lindjeje. Trupi gjykues vendosi që procesi të mos ndërpritet, ndërsa i la të pandehurës një afat dyjavor për t'u paraqitur personalisht në seancë dhe për të shprehur qëndrimin e saj. Gjykimi ndaj të pandehurve të dosjes vijon, ndërsa për një pjesë të tyre SPAK ka përfunduar tashmë paraqitjen e pretencës. Gjykata e Posaçme kundër Korrupsionit dhe Krimit të Organizuar nuk pranoi kërkesën e Ajola Xoxës për pezullimin e procesit gjyqësor, duke vendosur që shqyrtimi i çështjes të vijojë sipas kalendarit të përcaktuar. Kërkesa është paraqitur nga mbrojtja, e cila argumentoi se e pandehura ndodhet në leje lindjeje prej 63 ditësh. Përmes një letre të lexuar në sallën e gjyqit nga avokati i saj, Xoxa shprehu dëshirën për të qenë personalisht e pranishme gjatë zhvillimit të procesit. Nga ana tjetër, Prokuroria e Posaçme kundërshtoi pezullimin e gjykimit duke theksuar se Ajola Xoxa nuk ka marrë pjesë në asnjërën prej seancave të deritanishme të këtij procesi gjyqësor. Pas shqyrtimit të kërkesës, trupi gjykues vendosi të mos ndërpresë procedimin dhe i dha të pandehurës një afat prej dy javësh për t'u paraqitur në gjykatë, ku do të duhet të deklarojë personalisht vullnetin e saj lidhur me vijimin e procesit. Ndërkohë, gjykata ndaj të pandehurve të kësaj dosje ka pësuar disa shtyrje. Për 11 të pandehurit të tjerë të veçuar më herët nga i njëjti procedim penal, Prokuroria e Posaçme ka përfunduar tashmë paraqitjen e pretencës. Në seancën e radhës mungoi edhe kryebashkiaku i Tiranës, Erion Veliaj, i cili është gjithashtu i pandehur për këtë çështje. Paralelisht, pas publikimit të vendimit të Gjykatës Kushtetuese, ku kërkohet që gjykatat të rishqyrtojnë mënyrën e zhvillimit të procesit ndaj Veliajt dhe masën e sigurisë së vendosur ndaj tij, Mbrojtja ligjore ka bërë të ditur se po pregatit kërkesa të reja që do t'i paraqiten Gjykatës së Lartë në vijim të procedurave. Sigurisht është një praktikë që ne po e ndjekim në vijim. Kemi ankimuar të gjitha këto kërkesat, më falni, vendimin që ka marrë gjykata për pezullimin e afatit paraburgimit. Sigurisht është një procedurë krejtësisht antikushtetuese, siç e kam thënë dhe herë tjera. Një ndër kërkesat tashmë e kemi në Gjykatë të Lartë. Besoj që Gjykata e Lartë duhet të vlerësojë bazuar në Kushtetutë pasojat e këtyre lloj vendimesh që tashmë janë krijuar si precedent. Në në dijeninë time është edhe një gjyqtar i Gjykatës Apelit të Posaçëm që e ka çuar në Gjykatë Kushtetuese pikërisht këtë proces, pikërisht këtë këtë precedent dhe ne do vijojmë kërkesat tona deri kur Gjykatë Kushtetuese të marrim atë që na takon, siç kemi bërë në vijim dhe siç ka rezultuar që kemi pasur drejt sa herë ne kemi ngritur pretendime që kanë lidhje me respektimin e standardit kushtetues. Faleminderit. Prokuroria e Fierit ka nisur hetimet për rastin e dhunës ndaj një 17 vjeçareje, pamjet e së cilës u publikuan së fundmi në rrjete sociale. Sipas organit të akuzës, ngjarja është regjistruar që në muajin qershor dhe po hetohet për veprën penale të heqjes së paligjshme të lirisë, kryer në bashkëpunim. Në qendër të hetimit janë tre të mitura, të cilat dyshohen se kanë ushtruar dhunë fizike dhe psikologjike ndaj viktimës. Prokuroria e Juridiksionit të Përgjithshëm Fier ka regjistruar procedim penal për rastin e rëndë të dhunës ndaj një 17 vjeçareje pasi pamjet e ngjarjes u bënë publike në rrjetet sociale dhe shkaktuan reagime të shumta. Sipas të dhënave zyrtare, episodi ka ndodhur me 8 qershor 2026, ndërsa materialet janë referuar nga Komisariati i Policisë Fier dy ditë më vonë. Hetimet po zhvillohen për veprën penale heqje e paligjshme e lirisë kryer në bashkëpunim. Nga veprimet hetimore rezulton se e mitura është dërguar në një banesë ku dyshohet se është dhunuar nga tre bashkëmoshatare. Dy prej tyre akuzohen se kanë ushtruar dhunë fizike, ndërsa e treta dyshohet se e ka filmuar ngjarjen me telefonin celular dhe ka nxitur agresionin. Në shoqërimin e nënës së saj, 17 vjeçarja ka kallëzuar ngjarjen që në ditën kur ndodhi, duke i dhënë mundësi autoriteteve të nisin menjëherë hetimet. Gjatë marrjes në pyetje, tre të miturat kanë pranuar konfliktin dhe dhunën ndaj vajzës, ndërsa motivet e tyre, sipas policisë, vlerësohen si të dobëta. Ngjarja ka tronditur komunitetin ku jeton e mitura. Banorë të zonës shprehen të shqetësuar për gjendjen psikologjike të saj, duke pohuar se pas incidentit, ajo ka mbetur e traumatizuar dhe e frikësuar. Sipas familjarëve, vajza nuk ishte në dijeni që pamjet e dhunës ishin shpërndarë në rrjete sociale. Për koordinimin e veprimeve hetimore, drejtori i Policisë së Fierit zhvilloi një takim me drejtuesit e Prokurorisë së Fierit me synim zbardhjen e plotë të rrethanave të ngjarjes. Ndërkohë, hetimet kanë zbuluar dhe një episod tjetër që lidhet me një nga të miturat e përfshira në këtë çështje. Sipas policisë, rreth 20 ditë pas ngjarjes, Njëra prej vajzave, 15 vjeçare, dyshohet se ka ushtruar dhunë ndaj nënës së saj, duke shkaktuar dëmtime fizike. Pas kallëzimit, ai u arrestua dhe në bazën e vlerësimit të autoriteteve kompetente, u dërgua për trajtim në një institucion të specializuar të shëndetit mendor në Tiranë. Për shkak të përfshirjes së të miturës dhe për mbrojtjen e identitetit të viktimës, pamjet filmike të ngjarjes nuk publikohen nga media dhe autoritetet apelojnë për respektimin e privatësisë së saj gjatë vijimit të hetimeve. Policia e Tiranës ka zbardhur ngjarjen e ndodhur mbrëmjen e së hënës në rrugën Frosina Plaku, ku një konflikt mes disa personave përfundoi me një të plagosur. Tre persona janë arrestuar, ndërsa një i mitur është shpallur në kërkim, ku hetimet tregojnë se gjatë përplasjes janë përdorur sende të forta dhe një mjet prerës. Policia e Tiranës ka finalizuar hetimet paraprake për plagosjen e regjistruar mbrëmjen e së hënës në rrugën Frosina Plaku, ku ka identifikuar dhe arrestuar tre nga personat e dyshuar të përfshirë në konflikt. Në pranga ka rënë Luciano Nurçia, Albert Lika dhe Enea Kurti, të cilët akuzohen për veprën penale plagosje e rëndë me dashje. Sipas hetimeve, konflikti ka ndodhur në hyrje të parkimit të një pallati, ku pesë persona janë përfshirë fillimisht në një përplasje fizike. Gjatë sherrit janë përdorur sende të forta, ndërsa njëri prej pjesëmarrësve dyshohet se ka goditur me mjet prerës. Si pasojë e konfliktit, një 33 vjeçar mbeti i plagosur dhe u transportua në spital, ku vijon të marrë ndihmë mjekësore. Ndaj tij është nisur procedim penal në gjendje të lirë për përfshirje në ngjarje. Në vijim të veprimeve hetimore, policia ka shpallur në kërkim edhe një 17 vjeçar, i cili dyshohet si pjesëmarrës në konflikt. Ai akuzohet për plagosje të rëndë me dashje, kryer në bashkëpunim si dhe prodhim, mbajtje, blerje apo shitje pa leje e armëve të ftohta. Grupi hetimor po vijon punën për lokalizimin dhe arrestimin e të miturve, ndërsa materialet proceduriale janë referuar prokurorisë për vijimin e hetimeve dhe dokumentimin e plotë të rrethanave të ngjarjes. Tre ditë pas incidentit të regjistruar pranë komisariatit numër 3 në Tiranë, policia njoftoi se ka identifikuar 12 persona të dyshuar për përfshirje në sulmin e godinës. Njëri prej tyre është arrestuar, 7 po procedohen në gjendje të lirë, ndërsa 4 të tjerë janë shpallur në kërkim. Ngjarja ndodhi pas protestës së zhvilluar para kryeministrisë, kur një grup protestuesish marshoi drejt komisariatit ku mbaheshin të arrestuarit e protestës së 2 korrikut. Policia e Tiranës ka zbardhur rezultatet e para të hetimeve për incidentet e ndodhura mbrëmjen e së shtunës pranë komisariatit numër 3 kur një grup protestuesish sulmuan godinën e policisë pas përfundimit të tubimit para kryeministrisë. Sipas autoriteteve, deri më tani janë identifikuar 12 persona të dyshuar si pjesëmarrës në ngjarje. Në pranga ka përfunduar 33 vjeçari Erald Heqimaj, ndërsa 7 persona të tjerë po hetojnë në gjendje të lirë. Katër të dyshuar të tjerë janë shpallur në kërkim dhe vijon puna për lokalizimin dhe arrestimin e tyre. Hetimet tregojnë se grupi iu drejtua komisariatit në rrugën Mine Peza, ku në atë kohë mbaheshin protestuesit e arrestuar gjatë përplasjes të ndodhura pranë Kuvendit. Pjesëmarrësit kërkuan lirimin e tyre, ndërsa situata degradoi me akte dhune ndaj ambienteve të komisariatit. Gjatë përplasjes u hodhën gurë dhe sende të forta në drejtim të efektivëve dhe godinës së policisë. Si pasojë u dëmtua një punonjëse policie, ndërsa në protestë u konstatuan edhe persona me fytyrë të mbuluar. Të dyshuarit përballen me një sërë akuzash, mes tyre thirrje publike për veprime të dhunshme, shkatërrim prone, goditje për shkak të detyrës, kundërshtim të punonjësve të policisë së shtetit, mosbindje ndaj urdhrit të ligjshëm, prishje të rendit dhe qetësisë publike, organizim dhe pjesëmarrje në grumbullim të paligjshëm, si dhe pengim të qarkullimit të mjeteve. Ndërkohë, lidhur me protestuesit e arrestuar pas incidenteve pranë Kuvendit në 2 korrik, gjykata vendosi më herët masa më të lehta sigurie. 12 prej tyre u lanë në detyrim paraqitje, 2 u vendosën në arrest shtëpie, ndërsa për 5 persona nuk u caktua masë sigurie. Hetimet për identifikimin e personave të tjerë të përfshirë në sulm ndaj komisariatit vijon. Prokuroria e Posaçme ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar për gjykim në Gjykatën e Posaçme dosjen ndaj katër personave të akuzuar për pastrim të produkteve të veprës penale përmes investimeve në pasuri të paluajtshme në zonën e Dhërmiut. Sipas SPAK, të pandehurit dyshohet se kanë përdorur shoqëri tregtare të krijuara në Shqipëri për të justifikuar lëvizjen e parave me origjinë të dyshuar kriminale. Çështja tashmë do të shqyrtohet nga GJKKO. Një tjetër dosje për pastrim parash ka kaluar në Gjykatën e Posaçme pasi Prokuroria e Posaçme ka përfunduar hetimet ndaj katër personave të dyshuar për përdorimin e investimeve në prona si mënyra për të futur në qarkullim fonde me origjinë të paligjshme. Në bankën e të akuzuarve do të përballen Domingo Iriarte, Miahel Manola, Alvaro Castillo dhe Doris Pere. Tre prej tyre akuzohen për pastrim të produkteve të veprës penale të kryer në kuadër të grupit të strukturuar kriminal, ndërsa njëri për pastrim të produkteve të veprës penale të kryer në bashkëpunim. Sipas hetimit të SPAK, skema dyshohet se është realizuar përmes krijimit të disa shoqërive tregtare në Shqipëri, të cilat më pas janë përdorur për transaksione të lidhura me pasuri të paluajtshme në zonën e Dhërmiut. Nga verifikimet e kryera rezulton se gjatë muajit qershor 2024 janë regjistruar tre kompani me kapital fillestar minimal dhe me të njëjtën adresë regjistrimi. Prokuroria pretendon se këto subjekte nuk kanë ushtruar aktivitet real ekonomik, por janë përdorur si struktura për kryerjen e veprimeve financiare dhe investimeve në prona. Pas përfundimit të fazës hetimore, SPAK ka përdorur kërkesën për dërgimin e çështjes në gjykim, ndërsa tashmë do të jetë Gjykata e Posaçme ajo që do të vlerësojë provat dhe përgjegjësinë penale të të pandehurve. Të nderuar teleshikues, në vijim ju ftoj që të ndiqni parashikimin e motit për ditën e nesërme. Territori shqiptar për datën 8 korrik 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të qëndrueshme, me dominim të kthjellimeve dhe intervaleve të gjata me diell në të gjithë territorin. Vranësira të pakta kalimtare do të shfaqen vetëm përgjatë relievit malor gjatë orëve të pasdites, pa reshje. Temperaturat do të mbeten tipike verore me një rritje të lehtë në disa zona të vendit. Paraditja do të jetë kryesisht me diell në të gjithë territorin, ndërsa në zonat e izoluara do të ketë vranësira të pakta kalimtare. Pasditja vijon me mot të ngrohtë dhe të qëndrueshëm. Temperaturat minimale do të zbresin deri në 15 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 36 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 11 deri në 13 orë me diell. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veri-perëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Deti do të ketë dallgëzim të ulët rreth 1 deri në 2 ballë. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i lartë rreth 8 deri në 9. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5 e 8 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20 e 23 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale në disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 21 deri në 36 gradë Celsius. Kukës, 18 deri në 32 gradë. Peshkopi, 17 deri në 30 gradë. Tiranë, 20 deri në 35 gradë. Durrës, 24 deri në 32 gradë. Kavajë, 23 deri në 32 gradë. Elbasan, 21 deri në 35 gradë. Berat, 22 deri në 36 gradë. Korçë, 15 deri në 29 gradë. Vlorë, 24 deri në 32 gradë. Gjirokastër, 18 deri në 31 gradë. Sarandë, 24 deri në 32 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 8 korrik 2026 do të karakterizohet nga një mot i qëndrueshëm me kthjellime dhe intervale të gjata me diell në të gjithë territorin. Gjatë pasdites, në zonat malore mund të ketë vranësira të pakta kalimtare, por pa reshje. Temperaturat mbeten të larta dhe tipike për stinën e verës. Paraditja do të jetë një mot kryesisht të kthjellët, ndërsa pasditja vijon me temperatura të larta dhe mot të qëndrueshëm. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 14 gradë Celsius, ndërsa maksimale do të arrijë deri në 33 gradë. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi veri-perëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekondë. Indeksi ultraviolet për Prishtinën pritet të jetë i lartë rreth 7 deri në 8. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Prishtinë do të jetë rreth orës 4:58 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 20:22 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovicë, 15 deri në 32 gradë. Podujevë, 14 deri në 31 gradë. Skënderaj, 15 deri në 32 gradë. Pejë, 15 deri në 32 gradë. Prishtinë, 15 deri në 33 gradë. Gjakovë, 16 deri në 33 gradë. Malishevë, 16 deri në 33 gradë. Gjilan, 15 deri në 32 gradë. Ferizaj, 15 deri në 32 gradë. Kaçanik, 14 deri në 31 gradë. Suharekë, 16 deri në 33 gradë. Prizren, 16 deri në 33 gradë Celsius. Të nderuar teleshikues, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur në këtë edicion informativ, së bashku do të rishihemi në edicionet e ardhshme, deri atëherë mirutakofshim.